Washington Coast Guard. Kjo, fotografije kadrive selit, i busqeshur në uniformu shtarake me një granata hedhës të varur në shpinë dhe me një kalashnikov në dorë, është krepur në vitin 1998, kur guerilla shqiptare po përballej me një nga agresorët më të fuqishëm të botës. Është ndër imazhet e para të tij si luftëtar të nxjerra në publik 20 vjet pas përfundimit të luftës në Kosovë. I mistershëm për një kohë të gjatë dhe pak i njohur për opinionin, ai nuk ishte shfaqur me rrëfime për aktivitetin e tij në lëvizjen e shqiptarëve të Kosovës për liri dhe pavarësi, në të cilën ishte një nga figurat qendrore. Për të janë krijuar histori nga të tjerët. Kadri Veseli në fakt ka prapa vetës një histori të rëndësishme si një ndër themeluesit e ushtrisë lirimtare të Kosovës, si pjesëtari së cilës sot akuzohet për krime lufte nga gjykata speciale në Hagë. Akuzat që përfshin kohën e luftës së Kosovës për liri kundër Serbisë, ai i ka hedhur poshtë plotësisht. Lufta e vitit 1998-99, e cila Kosovës i kushtoi me rreth 1 milion qytetar të dëbuar, mbi 10.000 civil të vrarë, mijëra të zhdukur dhe qindra mijëra shtëpi të djegura, është rikthyer në subjekt trajtimi të drejtësisë ndërkombëtare. Kur një natë në vitin 1993, Kadri Veseli ka përceu murin që rrethon të shtëpinë e tij në Mitrovic për t'i takuar fshehurazi prindërit e tij, pa kush e dinte se jeta e tij kishte ndryshuar radikalisht. Ky kapërcim i murit ishte edhe kapërcim ideologjik, politik e historik, me të cilin po ndërtohej një koncept i ri për shqiptarët e shtypur të Kosovës. Shtëpinë e tij ai e kishte ndrruar me bodrumet e banesave të Prishtinës, malet e Kosovës dhe rrugët e Shqipërisë në udhtimin ilegal për ndërtimin e një vizioni dhe lindjen e një besimi të ri për vendin. Një djalë i ri, i cili kishte shembur muret e frikës dhe muret e regjimit brutal të shtetit serb, po merrte pjesë në krijimin e rrëfimit të pabesueshëm për mundësinë e lirisë. Si i tillë që bashkë me të tjerët po i prishnin llogaritë kasapit të Ballkanit, Kadri Veseli ishte njëri nga më të kërkuarit e regjimit serb, por që nuk ja doli ta kapte asnjëherë. Slobodan Milošević, i cili mori fuqinë më 1989 për t'i plasur luftrat në Ballkan, kishte instaluar shtetin e dhunës dhe të frikës edhe në Kosovë, por nuk i doli e lehtë. Një grusht të rinjsh, të cilve në fillim nuk u beson të pëthuese askush, por një kohë të shkurtër u shëndrua në guerilën më të suksesshme dhe në projektin më të madh të shqiptarve të quajtur Ushtria Qlirimtare e Kosovës. Kadri Veseli ishte vetëm 14 vjeç kur i u bashkua demonstratave të vitit 1981, me të cilat po artikuloheshin kërkesat fundamentale për të drejtat e mohuara të shqiptarve të Kosovës. Për shkak të moshës, të tjerët provonin ta largonin nga turmat e mëdha të demonstruesve, mbi të cilët po ushtrohej dhunë. Por kjo ishte rrugë një kashe e tij, të cilën e vazhdoi me angazhimin dhe lëvizjen studentore të vitit 1988 me organizimin e grupeve të armatosura në Kosovë dhe Shqipëri, si dhe me luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Një takim i rëndësishëm i pari i tij me Adem Jasharin para Fakultetit Filologjik në Prishtinë, bashkë me Hashim Thaçin më 1991, do ta shënonte kthesën e madhe të historisë së re të Kosovës. Një vit më vonë, në Tiranë, ata do t'i konkretizonin planet për organizimin e luftës. Veseli nuk i kaloi vetëm kufijt e një mendësie, por edhe kufijt fizik, duke kaluar këmbë me 10 herë kufirin me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Një rrugë kjo që u shëndrua në linjë furnizimi me armatim për ushtarët e UÇK-s. Në mars të vitit 1998, pas rënjes së Jasharajve, UÇK kishte fituar një mbështetje të madhe në popull, duke u masovizuar pothuajse në të gjitha rajonet e Kosovës dhe duke marrë mbështetjen ndërkombëtare për t'u dhënë fund
vuajtjeve të popullit shqiptar. Përpjekjet e Kosovës për liri kulmuan në vitin 1999 me marrëveshjen në Rambuje dhe luftën që i dha fund NATO me një fushat bombardimesh prej 78 ditësh për caqet e të cilave qendra e NATO-s koordinohej edhe me kadre veselin. Veseli, i cili udhoqi kuvendin e Kosovës për 2 mandate dhe Partinë Demokratike të Kosovës për 4 vjet, ditën e udhëtimit për në Hagë, ka deklaruar se ky proces është hapi i fundit në rrugtimin historik të Kosovës drejt shtetëndërtimit të plot dhe se kjo duhet konsideruar si një mundësi për të vënë në dukje luftën e drejtë e të ndershme.